Sakrifica. Shumë kom pas vështirë, unë. O, Ali një. A, kë ke njëri hekava? A, u 100 heka i kam, unë. Se, po ta tregoj një hek. E, në 2002-ën, jam konë të punu këtu në Gjilan. Edhe unë s'kum një kur që dridhe toka. Ti mshova, i mësë ke mua, o ti mshove, ra minarja, ulshun alarmet, ku kum shku prap, ka dal, marëm ka dal mua. Gjallnusha. Po, i gjallnush. Jo punë krejta i du se i hisi cilës punë serioz. A dhe edhe ja dal. Po fol për miliona, nja 2-3 milion Jo, euro. po ma mirë pak se shumë s'bën me pas. Se po thu, Një darët e dikon. A ke qenë kurbet në herë? Kom qenë pa, një muj. Po u smujta më shumë. Shkuve? Po qash po ta mundësi, qash më dhap me punu edhe Po i të lumtur mi pas do senet mira, se të të bëjnë, kur ti pa shkejt mirë, normal që bën. Kur menu edhe është garant po thu, po Jo, fol për jo, miliona, nja 2-3 milion Jo, euro. po ma mirë pak se shumë s'bën me pas. Se po thu, Një darët e dikon. luksit atë Ja, prish. ja, shumë të prish, luksit, të prish. A ke provu vetë? Se ku provu, A ke po, po? i kum po, po, i kum po. I A kum po. mendon që palja ti zgjidh problemet, ata shto lumturinë? Po do t'i zgjidh, do edhe ta ndrec, të dy onë ka pak, këtë ka pak, po. A ti qenë rrugë? Mund edhe me ta prish udhën, po, mund edhe me ta prish udhën, po. A ke qenë kurbet në herë? Kom qenë, pa, Sa ke qenë rrugë? një muj. Një muj. Pse kaq pak një muj? Qaq, po u smujta më shumë. Shkuve? Po qaq po ta mundësi, qaq më dhap me punu edhe më shumë E a zhvege. ke shku prap, me qenë se s'u paska mundësia me jetë po, më gjatë. po, Prap ishe po, shku? isha shku, po. Pse? Me Pse me punu shku? nëse ka një jetë më të mirë, pse mos me shku E me pse mos e provu? punu këta? Po edhe këtu bën me punu, edhe këtu me gjetë një punë të mirë, ama një njeri me punu këtu s'bën. Pa punu dy o problem. Po, Se rroga, paga, që ato po S'mon me sillet, a? analti, s'mon me analti. E atje a mendon që keme marrë paret madha. Po nashtë smera, ma i që nashtë po flitet pak ma mirë, me gjetë dy puna, i që me ime me gru është ma mirë. Të cila mendon që të me qenë paga mesatare këto, me punë jetë normale? Këtu më konë të 800, ja del. Po me 800, ja, 800 s'ja del. S'ja del, se ujit vjen 20, rryma vjen 50, s'ja del. E sa mujtë sa do pak me, a mujtë me rregullu diçka një muj që ke në E që, po ma shumë se këtu po, për një 2-3 muj ma shumë se këtu po, se në zezi po. Po, po, në zezi. Se nuk thy na ktheve vetë para se me. A, jo, unë se prita me njerë, një muj me njerë më këthy. Po. Si ke prit me nxonë vetë Sa këtu. shpat punë, se këtë punën me njerë dhe shme. Tash kur do të shku? Si të më hipet një mundësi, a vetë shkoj. Ape, Po, shkon vetë. po, me mujt, jo, po me pas mundësi pak shkoj. Cili është momenti më i vështirë në jetë që ke pas? Ose sakrifica? Shumë kom pas vështirë, unë. O, Ali një. A kë ke njëri hekava? A, u 100 heka i kam, unë. 100, o, gjithë Çka shka, se sa gjithë harron, shka. çka ke bo? Me të kalzu drejt kam shumë sene, tana që ju shti me keshë, kështu ma mirë me A dërbrejtë. jo, diçka po na tregonte. Ula, Diçka që se po ta, pas po ta tregoj një hek këtu. E, në 2002-ën, jam konë të punu këtu në Gjilan. Ndërmtari po neshme, po na qunë për mi park, një farë veni kanal me qelë, edhe unë s'kum një kur që dridhe toka, dhe kum një, ama laf të folë, dhe mi se po doni mi jam kalzu, mi jam kalzaj, e, që, mi se po do heka, mi kalzaj. Edhe unë e kujtova, shkova aty që me punu me një shok, edhe erdhën këta të kekit, thanë, hirë ka, me po mi mshu një kabllës qëtu, tha kete kallni. Edhe na e qelëm, e qelëm kanalin, dikur e gjetëm qatë kabllë, pi thëm atina, hirë ka, kujdes ti bën këtu. Ai kujdes mu, unë kujdes atina, dikur nuk e di shti, ai mshoja unë, e, ku shumë i mshu, më kujtum që i mshum kabllës, edhe tu drill toka, unë pi thëm atina, ti mshova, i mësë ke mua, o ti mshove, ra minarja, ulshun alarmet, Cili ti ka mshu? Na të kujtu që unë na e bënëm na njoni e kallëm këtë. Si dhe qatë, po, qato e kom pas shtirë boll, po, edhe aja kaloj, dikur i diktum që s'u bo pineve, a di u dridh toka, po, si, Pas njoni. po, 2002 kur u dridh toka, 2002, 2002. Cila është njëri heka kë ke boll? Po, Ti veç na po. tregove, po cila është? Kom pas shumë, po s'po të tregoj se kam shumë, unë, shumë, shumë, shumë. Momenti më të keq, a mona? Kam, mëre, shumë momente kam. E për çka je pishman jetë? Pishman për shka jam jetë? S'jam be pishman për një jetë, për kur gjë, s'jam. Mirë, tash jam mirë. Kam gruin, kam fëmijën, shtëpinë, mirë jam krejt rahat, shnetën e kam. E cila është puna e parë, a mon mend që e ke bu? Puna e parë. Puna e parë? Që aty kom punu dëmtari, ku punu për para nga të punoj shpi, kur mjellë shpi kallavaç, pasol, dhe Sa puna ka e parë. qenë e vështirë për ty me u mbajt? Në atë kohë. Ja kum dal, vallai, unë di qysh, ku kum shku prap, ka dal, marëm ka dal Okej, mua. gjallnusha. Po i gjallnushëm jam. E dojshe po, punën. Po e du punën, vallai. Jo punë krejta i du se i hisi cilës punë serioz, a dhe edhe ja dal. Po, po. Ani inshallah shkon gurbet Po, apet. po. E provon edhe gurbetin, e pas ke një- provu një muj, po, ma shumë, e punon. Jetën- Një mesazh të më përcjell për ata që po të shohin. Po. Qoftë për jetën, Ti që ke pas diçka? Që dënë mos me bo tjetër, mos me shku në gabime tua, Ja, në ja, hapat ja, tua. s'kam, s'kam tjetër, s'kam më tjetër. Nuk kam qëta më që Faleminderit shumë. ndërpreje. Faleminderit, apo qëta se e, i ka ze kanë herë të shokë që se kom marrë. Edhe më kërku njerë policia atje, në gurbet jem konë, kur ikshin të gjithë, pak, mirë po u kthejva këtu, unë një 5-6 vera ashtu. Para luftës kur shrujsha në letër për të shpia, sa përfundojsha pikshin lot aty u përshkllike shkrimi. Kështu jeta unë me pishmone. Pse pishmon jam martu me këtë grue, kur ku mujt një tjetër. Po jeta është pishmon, pse edhe kom me vdek. Pishmon pse jam gjallë, pse kom me vdek? Pse? Pse me vdek? Na tregon fillimisht prej nga jeni? Unë jam Rahman Bagarusha, nga Bagarusha tash jetoj në Suharek. Nga Pagarusha e bukur. Pse lëshove Pagarushën? Pse ishte jeta shumë e ranë atje. Rrym jo, rrugë jo, edhe më kërku njerë policia atje. Para luftës u dasht me lëshu atë vend me ardhë këtu. Qa bune që të kërkun policia? Pa i, ne jemi armiq të Serbisë, tonë, si popull. E kështu që vishin patrolla, ma zonin një revole dikon edhe kështu u detyrova me dalë në rrethin Suharekës. Pagarushën e pas ke lëshu, po tregon a e ke lëshu vendin najherë. A e kon gurbet? Në gurbet jem konë, kur ikshin të gjithë, pak, mirë po u kthejva këtu. Edhe në konë një rrugë pa dalë edhe gurbeti, veç të mos harrojnë vendlindjen. Se çfarë do të bëhesh si vendlindja jote të pranon. Tregon a sa qëndrove në gurbet? Unë një 5-6 vera ashtu. 5-6 vera. E kallzona qysh është jeta në gurbet? Jetë, Si e jetë, përjetove ti? jetë me lot është. Me lot? Se më kujtohet para luftës kur shrujsha në letër për të shpia, sa përfundojsha pikshin lot aty u përshkllike shkrimi. Do me thonë prapë e shkrujsha, jetë me lot është, po s'kan njerëzit çka bojnë, edhe për një jetë më të mirë, edhe familjeve ju ndihmojnë këtu, si për shembull unë i kom tre jashtë, një këtu, I ke tre fëmijë jashtë. po, A po të dhem zemra që i ke jashtë, si ki vend? Po i të dhem, bre, si nuk të dhem. A ju tha mos shkoni? A ju tha Po, shkoni për ma mirë? Tash më thonë mos shkoni, ti dush me plotësu kushtet. Mi thonë shkoni i bujmë vetë. E, pa, e. Tash, jeta njerëzit 2-3 herë vinë vetë këtu, nuk ka largësi kombëtare kjo. Nuk ka shpopullim. Kjo është shkojnë, vinë, jeta kështu E është. me cilat fjali përcolle djemta, po? Me Unë djemt. më kujtohet një herë një vajzë të vogël, vajza djalit vogël kur shkoj, që aty kum përcjell me lot, se jo, me lot si përcjelli. Dhimbje po shpirtërore, ama me lot se përcjell.